Paraditën e ditës së diel në qytetin e Koplikut, në orën 8 janë hapur qendrat e votimit. Ajo që vlen të theksohet është fakti se gjithçka ka vijuar normalisht dhe pa incidente në procesin zgjedhor. Më pas, rreth orës 10, në ambientet të qendrës së votimit është paraqitur kandidati për kryetar bashkie I Partisë Socialiste, Zoti Tonin Marinaj, I cili së bashku me familjen e tij kanë hedhur votën e tyre. Kështu në një prononcim për televizionin Kopliku, Tonin Marinaj është shprehur se sigurisht në gjitha qendrat e votimit situata është 100% normale, si në gjitha proceset tjera normale që kanë kalu në malësinë të madhe, dhe unë për këte du t'i falenderoj gjithë malësorët. Realisht edhe pjesëmarrja është shumë e pranueshme deri në këtë orar, do të thonë unë kam informacion nga gjitha njësitë, kështu që I falenderoj shumë malësorët që e kanë vlerësuar këtë ditë si një ditë që vërtet vendos rregulla në Shqipëri, po jo si mas dëshirës të dikujt tjetër. Kështu që unë mendoj që nuk ka asnjë problem dhe sigurisht jam I bindur se s'do ketë asnjë problem. Kuptohet që malësorët edhe në shekuj s'mundet t'i ullëhesin askush. Ata ullëhesin vetin. Ata gjithë bëjnë atë që mendojnë me bëjnë dhe kjo tregon që gjithë shka u duket e drejtë kjo ditë, pra duke pas parasysh pjesëmarrjen dhe normalisht pjesëmarrja është shumë reale, shumë e pranueshme, kështu që shpresoj që jo vetëm malësitë më dhe po në gjithë Shqipërinë të jetë e njëjta situatë. Kështu që në edhe herë I falenderoj gjithë banorët e bashkisë malësisë më dhe për këtë rregull, për këtë ditë që nuk ka pas qoftë dhe një incident më të vogël në territorit të bashkisë malësisë më dhe. Procesi, siç ka fillu korrekt, do të përfundojnë 100% korrekt. Kështu që edhe unë I falenderoj të gjithë aktorët dhe faktorët që janë pjesë e kësaj ditë, që procesi zgjedhor të jetë ligjor, parimor dhe korrekt ndaj banorëve të Malësisë Madhe. Faleminderit.